in love with blue hand end up in the air. Hej madhista, sot jemi te folimarim, pasi do të kemi një nat të çmendur nga një këngëtare e çmendur. Ajo është Dafina Zeqiri, një nga këngëtaret më të mira shqiptare dhe është vetëm në Mad Report me mua Engjën. Dafina, ti ke nxjerrë këngën tënde të fundit, që është Be A Man Once. Dhe kjo këngë thuhet që të ka risjellur në stilin që të karakterizon të. Gjithashtu, kësaj këngë nuk i mungojnë edhe fashe theme që i dedikohet dikujt. Sa për dedikim me tregu si drejt, për këtë projekt jo më bo pak sa një analiste. I kom analizu femrat, kom fol me ta, qëfar mungeset e kam pas ata mas shumë të ti një mashku. Kështu që ajo nuk është një këngë që dedikohet dikujt, është një këngë për femrat cilat e kam pasur atë problem të meshkujt. Ajo do me thonë është një këngë për meshkujt cilat s'kan vetë besim, po e kanë një ego shumë të madhë. Në ka gjithë e karrierë, cili me ndonë se ka qënë suksesi jotë më i madhë. Po i madhë i fare. Tash me i tregu se drejt këtë vetë, bëhen 10 vite që kam karrierë. Suksese ma e madhe, unë me ndoj që shdo vetëm është të shku suksese ma e madhe dhe ma e madhe. Sukseset ma të më dhajt i kom pas pri që ju kriju Money's Team. Unë me ndoj që gjërat e papritura janë gjërat ma të mirat. Najherë, kështu që kjo ka qenë një gjë që ka ndodhë para 3 vitesh me djalin e dajës Templum që të okon, cëllën e kam koshere. Ajo ka ndodhë krejt naturally. E kemi kriju ekipen, pa e planifiku as pak. Dhe normalisht, unë e mënoj që ajo është një fazë karrierës që të qonë edhe ma nëlt. Kështu që absolutikisht pas kuadrën tem, zbesoj që kishë mujt me arrit projektet aq shpejt, aq me kohë dhe aq të bukra si që kemi lansuar dhe rime tani. Po gjatë karrierës tënde, në një moment ka patur që ti e ndjerë në siklet, ose po flasë gjatë performancës, i ndjerë në siklet, ke pasur në një problem dhe si e ke menaxhuar situatën? Në fillim karrierës kam qenë shumë me stres, se ka kisha pak problem me fol gjuhë në Shqipe dhe si me fol me publikun. Amerikanët thojnë how to maintain the audience, si me mbajt publikun gjatë këngëve kër jetoj përfumu në skenë, po e te i kalova ata dhe tash me nëzit spres me dalin skenë me knu. Me flok, me taka, me veshje, ka ndodhë që e kam hequr fare naj shalë që e kom pas në kry, a naj sen. Vetëmi problem që ndoshta mund ka duke si një probleme madhe për publikun, që ose mikrofoni ka pas ndo një defekt. So, unë e këndoj gjithmon për mi këngët e mija, dhe vazhdoj me këndu në pauza këngëve, kështu që në që ose mikrofoni nuk është në regullë për mua shumë problemi madhe. Projekti jotë i radhës, cili mund tjetë? Kemi 3 projekte, kemi shumë problem cilin projekt të lansojmë ma për para. Kemi një bashkëpunim, po nuk e dim kur kena me lansuat bashkëpunim. Po muj me thonë që si cilë projekt është shumë interesant dhe shumë ndryshin nga njëra tjetra, dhe shumë ndryshin nga shumë qef, nga TT dhe nga BME. Po në edhe këtu ku jemi me qunat, kemi anë në jalë sot me mëngjes, e shfizoj raste me ndëgju do bita që me dërgojnë producentat, dhe non-stop frim zona nga veni, ose nga nxarive që ndodhë rrugës, kështu që non-stop ndodhë që nëzirin nga një projekt, pas ta e analizojna me djemët dhe me shushrin, kështu që menzës po pres mja fillu gjirimeve dhe me lansu projekti që me pa edhe ju edhe publiku. Vjen
ndjenja mirë shumë që keni ardhju. Faleminderit shumë për intervistën. Ju përshëndes të gjithë shikuesit. Ju falenderoj juve shumë. Dhe shpresoj që edhe ju keni më kënaqur se bashku me ne besonte. What's up, Matt? Unë jam Duffy nga Manis dhe ju përshikoni Matt TV.